Mirëmbrëma për të gjithë ju të nderuar shikues, të cilët në këto momente drejt për drejt po na ndiqni përmes rrjetit toksor dhe atij satelitor të TVM2. Mirëserdhët në Argument. Tema e debatit të sonte është pastrimi i listës zgjedhore si dhe përgatitja e vendit për mbajtjen e zgjedhjeve korrekte, kredibile dhe demokratike, sipas standardeve të parashikuara me raportin e privesës dhe standardeve ndërkombëtare me datë 5 qershor të këtij viti. Komisioni Shtetëror i Zgjedhjeve tashmë ka përfunduar me kryqëzimin e të dhënave me institucionet 13 gjithsej për parregullësitë në listën zgjedhore, por prej nesër deri më datë 17 prill do duhet të vazhdojnë ndoshta punën më të vështirë, pra punën në teren apo kontrollin në teren, kontroll ky i cili do të mundësohet përmes ekipeve të trajnuara të ekspertëve të cilët do të mundësojnë që të qartësojnë punët rreth parregullësive a ka apo jo në listën zgjedhore. Dhe sa Maqedonia do të mund të del nga kjo gzhoj ku ngulfatet funksionimi i sistemit juridik dhe demokratik të këtij shteti? Sa KSZ ka mundësi reale që t'i kryej obligimet e veta deri më datën e parashikuar, pra datë kjo e cila do të mundësoj dhe mbajtjen e zgjedhjeve kredibile dhe korrekte më 5 qershor të këtij viti. Për këto dhe shumë dilema të tjera, të lidhura për krizën aktuale politike në vend, do të flasim në studio me tre panelistët e mi. Me zotin Subhi Jakupi, nënkryetar i Komisionit Shtetëror të Zgjedhjeve. Zoti Jakupi, mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Mirë se gjithë. Zoti Mersim Pollozhani, jurist, dikur deputet, zëvendës minister i drejtësisë, pra një jetë e ngjeshur në sferën politike, do të thoja. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur, zoti Pollozhani. Dhe Niazi Muhamedi, publicist, gazetar tashmë në penzion, njohës i mirë rrethanave politike në vend, dikur redaktori im i emisioneve të mia dhe sonte panelist në këtë debat. Mirëmbrëma dhe mirë se keni ardhur. Kam nderin që ju kam sonte në studio. Javën që lam më pas të nderuar shikues, karshi zhvillimeve të rëndësishme në sferën politike, pra të lidhura me krizën politike, do të thoja në fokusin e vëmendjes ishte dhe kryqëzimi i të dhënave të cilën e filloi Komisioni Shtetëror Zgjedhor, por dhe aplikimi online në faqen zyrtare të KSZ-s, ku qytetarët përmes këtij aplikimi mund të kishin qasje të drejtë për drejtë përmes të dhënave të tyre në adresën dhe situatën si është në adresën e tyre, a ka apo jo parregullsi. Dhe nga kjo që e thash, zoti Jakupi, më njëherë, pyetja e parë për ju. Gjatë aplikimit online, pra keni aplikuar dhe ju, keni parë situatën si e keni në adresën tuaj? Po, gjithsesi që po, me që... Çfarë keni konstatuar? Ka parregullsi apo jo? Po, për flasur atë, ka parregullsi, mendoj se gjatë emisionit do të vim deri te ajo që të bëjmë edhe konkludimin e përgjithshët. Ju e dini se spastrimi i listës zgjedhore është një prej sugjerimeve të ose beodirit në çdo cikël zgjedhor që përsëritet, se lista zgjedhore është një prej çështjeve apo dokumentit publik që duhet gjithmonë të avancohet dhe kjo listë zgjedhore të jetë kredibile për gjithë qytetarët, për gjithë ato akteret politik që marrin pjesë në zgjedhje. Dhe prandaj nga këto sugjerimet ose beodirit ka qenë prioritet gjithmonë se si të vim deri te baza ligjore e spastrimit listës zgjedhore dhe ajo çështja de jure dhe de facto të përputhet dhe të themi një herë për gjithmonë se kemi një listë zgjedhore të avancuar dhe kredibile. Ne kemi nisur me kompetenca të reja të implementojmë qysh prej vitit 2006 me themi kur u bën reformat në çështjes e aspektit legjislativ zgjedhor,
dhe prej gjithë ligjeve të ndryshme që rregulloheshin me ligje të veçanta për zgjedhjet parlamentare, zgjedhjet lokale, zgjedhjet presidenciale kështu me radhë, ne atëherë arritëm që të kemi një kod zgjedhor, në të cilin kod zgjedhor njëkohësisht parashef gjitha çështjet e lidhje me organizimin e zgjedhjeve, por njëkohësisht edhe listë zgjedhore. Në aspektin statistikor këmë bë një hulumtim si ka qenë gjendja prej pavarësisë së saj deri në ditët e sotshme dhe kemi rritje të permanente në e votuesme në listë zgjedhore prej ciklit zgjedhor në cikl zgjedhor dikundi prej 25.000 deri në 30.000 votues. Dhe kemi nisur në vitet 90 me 1.350.000, kemi arritur tash të kemi 1.804.000 votues në listën e zgjedhësve. Nga jo të cilin potencuat edhe ju në gërëshi politike, kështu me radhë, kështu me radhë, marveshja e quajtur Përzhino apo marveshja e Shkupit, njëkohësisht nga raporti i Pribes e pastaj me marveshjen, është e parapar edhe reformat në çështjeve së zgjedhjeve dhe prioritet i është dhënë edhe ndryshimit dhe plotësimit në kodin zgjedhor për rregullimin e çështjes së listës zgjedhore dhe aty janë të normuara disa norma që rregullojnë këtë. Edhe atë, një të sillet metodologji për kryzimin e dhënave të databazave që kanë shtu për qytetarët me bazën e kryesore që kemi listën e zgjedhësve. Pastaj kemi aplikacioni që duhet të jetë online që qytetarët të mundet të shohin për të jetë parapar emrin, mbiemri, adresa, gjitha këto dhe çdo kush ka të drejtën që të shohë edhe për tjetrin se ku gjendet, ku voton, a është i vetëdijtuar si duhet e kështu me radhë. Dhe një e fundit që është çështjen që parashifet për herë të parë edhe fotografia çdo votuesi të jetë në listat e veçanta zgjedhore që janë risi dhe ne i kemi marrë që gjitha këto çështje që të arrim, që në këto zgjedhje të jenë të implementueshme dhe të arrim që ato të jemi të gatshët për çështjet me të cilën duhet të bëjmë këtë spastrim të listës zgjedhore. Do të flasim për këto më detajisht brenda orarit parashikuar të këtij debati. Zoti Niazi, sa mendoni që është kredibile dhe e besueshme lista aktuale zgjedhore? Ajo që ishte deri tani, keni kontrolluar ju adresën tuaj përmes vetë aplikacionit të KSZ-s. E tash, unë mendoj se është bërë një pasim përse i vogël. Dhe tash ka edhe një dilemë, duke se ishte afati tash i mbylljes së kryqëzimit të dhënave, duke se doshte edhe me marrëveshjen e Përzhinës të jetë më gjatë. Këto ishin edhe polemikat, duket, mes partive. E tash, dhe se pala jonë ka qenë, kemi edhe deputetin e parë, këto unë po ashtu kemi pas bashkëpunim të jashtëzakonshëm të mirë me zotin Sobi në disa cikle zgjedhore dhe disa gjëra në ide, por më kompetentin nga të gjithë dhe më informuari është fatlumësisht që sonte kemi bile të sqarojmë shumë dilema. Unë ende kam rezerva tash me këtë 2 milionë sa banor, 1 milionë 800.000 që do të thonë është një prapë një pastrimi mashtrushëm aty, për asyrë se ka nga të dhënët të anshme, do të zbrese ende kjo. E tash unë mendoj tash prapë se prapë këtu kjo është bërë në qafë të shqiptarve. Që dheri tash një ditë doli që prej këtyre manipulimeve 100.000 shqiptarë u gjetën. Mëndoj një ditë mbetën të gjetur, ditën e ditë në i humën, thare këto nuk janë këto, po pas kanë qenë në gurbet. E tash, është një dilemë prapë që mund të shqetë dyshim për manipulim të ri. Mëndej, kemi një tash qetra që dëpëton nga instancat zyrtare që mund të të zëtë i sëvi. Në që mënyrë me ndoni manipulim? Kjo është mirë. Manipulim se tash silet një shqipër prej afer 300.000 shqiptarës ose në përgjësisht emrës të manipulurë dhe adresës të manipulurë. Mëndej ka edhe një nuk e di këtu mund të serori edhe ju, ki kryzim të është sa, është gjerë edhe nga registrimi i 2004, që ashtu ishe, posë.
2200. Parasysh, nëse këto manipulime tash dalën më eklatante në listën zgjedhore, ta zonë se gjysmë e këtyre manipulimeve që ndrojnë edhe në regjistrimin e 2200. Kështu që unë i kushtoj shumë rëndësi kësaj pastrimit, këtij pastrimit të listës edhe për një fakt. Mund të më plësoj edhe zëtë Sobi këto. Tashmë nuk kemi regjistrimi klasike në Evropë, njëherë dhe 10 vjetë. Doktor, lista zgjedhore merret, nuk e ka vetëm funksionin për të nxjerr faktin elektoral të një vendi aty, por në çdo 4 vjet bëhet një riorientim të zhvillimit ekonomik social të shtetit, merren të dhëna, nuk pritet më të kalojnë 10 vjet, po të projektohen në arsim, në kulturë, në ekonomi, disa të dhëna, por disa të dhëna më kryesore mbështeten në listat zgjedhore që ajurnohen çdo në vendet e Evropës, çdo të mos them edhe për çdo vit, por edhe për çdo 4 vit janë të ne këtu tash e quajmë tabu pse i prekim këto lista zgjedhore një herë aty. E tash ky fakt është shumë i dobishëm edhe për ne, doktor. Këtu tash ne, nëse pastrojmë mirë këtë, aty do të kemi një shtyllë aq të fortë ose një piketim që si indikator që regjistrimi i arshëm, nuk mund të jetë në të shkallë manipulu si që kanë qenë rinësimit, sepse kemi disa indikator të vënë edhe të njohë paraprakisht në bashkë të listës zgjedhore. O që ashtonë të di, Subi. Ta shtene nuk kam rejën dhe ajo, por gjefjallë në vendet që në Unionin Evropian, regjistrim klasik nuk egziston. Dhe përthonë, vetëm për disa indikator egziston, që është, dhe përthonë, të qohës është regjistrim dhe gjeqarë. Edhe bile nëse e kalon, atë s'ka vend që e ka përcenja dhe vjeqari. Ne kemi tash 4 vjetë e sa që e kemi, ha? Ashtu? Oshë pa tolerushme. E tash, a mund të presim një projektim ekonomik, social, arsimor, kulturori një vendi, dhe njësa të dalën të dhanët e reja prej regjistrimit, kur kemi disa shtylla të cilët në mënyrë aproksimative mund të orientohen edhe projektimit e qera në zhvillimin e një vendi. Në këtë mes, po ashtu, vjen edhe në shtetet multietnike, është edhe, dhe më tonë, të merët evoluta e gjithë këtyne indikatorët në bashkësit ose në popi që e përbëjnë atë vend. Të ndërlidhe me këto që e fat ju për të pyetur, zotin Mersim, si një politikan me përvoj pak më të gjatë, keni qenë deputet në vitet e 90-a, së vendës minister i drejtësis dhe gjithashtu një jurist i diplomuar, pra në aspektin administrativ, kush mund të bëjë manipulim? Kush e ka të drejtën për të bërë manipulime? Pse ndodhin këto manipulime me listën zgjedhore? Administratën e kontrolon vetë shteti. Vetë shteti është administratë. Çështja e numrit të banorëve në Maqedoni është problem qysh nga pavarësimi i saj. Dhe friga se sa shqiptar ka Maqedonia, të pala Maqedona se unë zitë sidomos në vitet 89-90, dhjetor 89 dhe 1990, kur unë bajtë në zidhjet e para pas pavarësimit të Maqedonis, kur shqiptarët në mënyrë mjaftë të organizume, edhe spontane, po edhe të organizume, morën masivisht pjesë në zgjedhje. Paraqitja e tyre masive dhe ardhja e tyre masive me charter, avion, e konsideruan si invazion. Strugës i bën invazion shqiptarët nga Zvicra, nga Gjermania dhe kështu me radhë. Mirë po, para sa qeveria ishte bë llogaritë sa shqiptarë duhet të kenë. Ato votime të regun se nuk janë shqiptarë aqësa, janë të regjistrum, si pas administratës maqedonëse, por janë pak ma tepër. Dhe kjo i shtiu që establishmenti Maqedonë, me njerë në basë gjithive të para, ku filloj të organizohet, dhe në këto 10 gjithje, sa unë bajtën pas aty në viteve, kur nuk u sqaru numri i pastër dhe i sakt, i banorve të Maqedonisë, i banorve në përgjithësi njërë, dhe i shqiptarëve në veçanti. Me një tolerancë e cila ju imponu
administratës qeverisë Macedonase, që dal nga dal këj numër nga 17-18 të rritet dikundi që sot të vijet, të themi, në 24-5%. Edhe këj numër nuk është real. Numri i deputetve, 24 sa ishim në përbërjen e parë, u duke se shumë i madhë. Dhe ne ndjeshim se veprohet me të gjitha metodat, me thonë, legale dhe jo legale, që ky numër të ullet. Paralish me këtë proces, vazhdojnë edhe procesi i shpërngulljes të shqiptarëve. Edhe aqë sa kuptojnë nga statistikat, pasi kisha pak mundësi, si sa venë si Ministri Drejtësis, të në zgjidhjet e para të jep ma direkt i kyçun në numërin e banorëve, në listat zgjedhore, me gjithë embargon që kisha si sa venë si Ministrë, unë arrita të vinë në përfundim se numri shqiptarëve vazhdon të manipulohet. Dhe si përfundim. Edhe pas 20 vjetësh, Macedonia ka të njëjtin numër nga ti të njëjtin numër të banorëve. Dhe unë shtroj një pyetje shkollore. Si mundet në 2 milion banor të ketë 1.820.000 votus? A ka mundësi? Është do t'i Jakupi pyetje do t'a sqaron këtë çështje, sepse është edhe pyetja radhës e imja kjo. Po, si qëni, ne që mirëmi tash me këtë profesionalist, çështja me cilën bëhet drejt për drejt kjo pyetje, regjistri i zgjedhësve bëhet në bazë të edhe në ligj është, në 41, kodi zgjedhor, në bazë të regjistrit së shtetasve të Republikës së Maqedonisë. Nuk bëhet në bazë të banorve rezidencë, se sa banor rezident janë kur është bërë regjistrimi. Dhe ne duhet të bëjmë krahasimet. Regjistrimi i popullatës është diçka tjetër, dhe regjistri i shtetasve është diçka tjetër. Që dhe në thotë se ne nuk kemi as pak lidhshmëri me regjistrimin e popullatës. Por ne jemi drejt për drejt të lidhur në bazë të edhe krijojmë listën e zgjedhësve në bazë të regjistrit të shtetasve Republikës Maqedonisë. Dhe edhe këtë analizë e kam bërë bukur mirë me atë të cilën kam pasur edhe disertacionin e doktoraturës dhe kam elaboru para kolegëve dhe atyre të cilët kam mbrojtur, në cilën kam të dhënat në vitin 2010, regjistri i shtetasve është në Maqedoni është 2.410.000. Kurse, të gjithë qytetarët të cilët janë ndër 18 vjetë dhe nuk kanë të drejten e votës, në atë analizë që e kom bëhë unë atërë, ka qenon dikundi 527.000. Dhe kur minuson 1.410.000, 527.000, 527.000 pa të drejtë votë, dhe më thonë minorend. Pa të drejtë votë, minorend. Dhe tash, nga kjo, numeri kishtë, neve nga delë regjistri i zgjedhësve se është parafërsisht me numër, dhe më thonë 1.810.000, 1.850.000. Pra, si pas jush, nuk ka problem në listën zgjedhore? Nuk ka problem me këtë që ishte pytja drejt për zdrejt dhe me regjistri, përshkak se ne nuk mund të imunisojmë prej banorve të regjistrimit të populatës që janë rezident. Përshkak se në regjistrimi populatës 2.022.000 në vitin 2002 kur është bë, janë banor, rezident që në momentin kritik kur është më përmbyllë regjistrimi janë gjindur në Macedoni dhe personat tjerë, për shembull ne kemi pas ndoshta edhe mysafir nga qoftë nga Bullgaria, nga Kosova, nga Shqipëria, nëse janë gjindur në ato 14 ditë këtu, është bërë regjistrim edhe për ato si banor. Përshkak se regullat, standardet, Eurostati e ka në atë mënyrë bëhet regjistrimi. Dhe qka ka tjetër?
banorët të cilët janë mbi një vit jashtë vendit, ato nuk janë në numrin e përgjithshëm të popullatës. Më thonë, nuk janë banorë rezident ato që janë këtu, dhe ky numër nuk është shpallur publik, nuk është bë në vitin 2010, se sa ka qenë ky numër, që ja është bë regjistrimi dhe janë jashtë vendit mbi një vit. Në vitin 1994, kër është bë regjistrimi i popullatës, kemi të dhënë dhe kemi 159.000 ka qytetarë të cilët kanë qenë mbi një vit jashtë vendit. Në vitin 2002 nuk e kemi këtë dhënë. Dhe nga kjo, në më thonë që ne numerikisht vim, të shka bëjmë, spastrimi i listës së zgjedhës është këtë çka ne kemi dyshe. Mirë po, problemet të cilat hasën janë... Qëfar dilemash hasët në gjatë kryqëzimit të dhënave me institucionet? Kryqëzimit, veç jemi do të dalim me kryqëzimin e dhënave, me cilat ne i murëm 10 baza tjera të institucioneve, bazën e dhënave të fondit shëndesis, pensional invalidore, entit punësimit e gjitha këto, dhe bëjmë harmonizimin e këtyre dhe krahasimet me cilet agjenden edhe në bazat tjera personat të njëjtë. A janë me emën, bi emën njëjtë, a janë me numrin AMS njëjtë, a janë për shembull me adresë njëjtë, kështu me radhë, që të shofim kujo. A keni konstatu parregullsinë në këtë pjesë të punës? Nga kjo, veç do të dalim me raport, nuk mund të them kur gjë, pa mos konstatu, për shkak se atje punojnë njerëz të cilët janë kompetent për të, dhe është njëri prej udhëheqësve i cili është i angazhuar, është ndërkombëtar, që është i angazhuar nga IFES-i, ai koordinon edhe katër përfaqësues të tjerë të cilët janë për të nominuar prej partive politike, të cilët janë edhe ato ekspertë të asaj lëmije, me të cilët duhet dalin me raportin final, ku do të kemi edhe numra të dhënur për atë se çka ato kanë konstatuar. Dhe pastaj komisioni në bazë ligjore ne konstatojmë, shohim se çka është çështja. Nga gjithë kjo, ne ju e shifni edhe me aplikacionin që ne e shpallëm. Dhe ne kemi probleme edhe natyrave tjera. Kemi problemet e komunave të cilën nuk kanë përcaktuar rrugët. Janë formuar lagje të reja, janë urbanizuar lagje të reja, kështu me radhë, dhe nuk janë përcaktuar rrugë, nuk janë përcaktuar numër. Kemi çështjen e katastrës, nuk kanë bashkëpunim institucioni me institucion tjetër. Pastaj, kemi një numër i madh i fshatrave të cilët nuk është përcaktu rrugë, po janë të gjitha të evidentuara si vendbanime me sistem të rrugëve jo të legalizuar. Zotit, fai, cilit institucioni është për gjithë këtë kaos? Këtu nuk është një institucion, janë shumë institucione. Po pse kemi mbrin në këtë derexhe? Po, anë tjetër kemi një numër i madh i objekteve ilegale që kanë qenë të ndërtuara. Dhe kjo, pastaj, ju e dini, u sol një ligj për legalizimin e tyre. Dhe ende vazhdohet për të legalizuar edhe ato. Dhe që ka ndodhë? Për shembul, kemi fshatra me cilët dikush ka banuar në fshatë, dhe është përngullur në qytet. E ka lënë fshatrin në qytet, ndërton një shtëpi, ndërton shtëpi në një zonë jo të urbanizuar. Dhe aje bën transportimin e pronës vetëm si aor, apo jo si parcel me cilën mund të legalizohet shpia. Dhe që ka bënë? De facto shtëpin e kemi të ndërtu me aty, po nuk mund legalizohet përshka këse është ndërtuar në tekër. Dhe ku shkon kjo të ndryshoje edhe adresën prej fshatit në qytet, Ministria Punëve Ndërmjetshme nuk janë ndryshon përshka këse nuk posedon shtëpi, ku mundet ti ndryshohet vendbanimi. Dhe tash kemi edhe këto, kanë ngelur ende, 15 vjetë ndoshta jetonaj në këtë lagje, të jo urbanizume, a ende me adresë evidentohet se është në fshatë. Në tash, qka delë? Nëse ne përshemë shkojmë edhe tash e kontrollojmë atë në fshatë. Se personi në delë dishka e dyshim, pikrishe marim një shembu, dhe shkojmë në fshatë. Në fshatë s'ka asë një banor, gjithë shpijet janë në rënume, mirë po gjinden dikundi bi 100 votus se aty janë të evidentu.
Në rregull, këtë si shembull e keni përmendur shpesh, megjithatë, siç pretendon, siç pretendon. Jo, probleme, se tash ne nuk do të them. Emra fiktiv. Opozita e dinë edhe vetë, edhe ministri i punëve të brendshme në një deklaratë të fundit tha, sepse me pastrimin e listës zgjedhore kemi një problem shumë të madh dhe shumë serioz, ndoshta edhe më tepër se sa që kemi menduar. Unë edhe me një takim me qeverinë, ku kemi pasur pikrisht ftesë, kanë qenë prezent edhe ministri i punëve të brendshme, edhe zëvendësministri plotësues dhe zëvendësministri, që janë nga radhët e tre partive të ndryshme, dhe KSZ-ja në përbërje të gjithë ashtu si që jemi, tre prej opozitës, tre pozitë dhe tre si të pavarur, dhe e potencova, nëse Komisioni Shtetëror i zgjedh del tre veta persona si pavarur, e shpallin me një hamendje tjetër problemin e një që është në kompetencë të këtij institucioni, tre të opozitës diçka tjetër, tre të opozitës diçka tjetër, dhe të tërë tre ministra, zëvendësministër, plotësues, thot diçka tjetër, ku e gjejmë atëherë? Më thonë një institucion, delim me deklaratat ndryshme, ose dalim me dhëna ndryshme, ose ne si institucion aty jemi gjithë që në mirëm i minë qështje, dhe ajo që konstatohet, du të themi drejt, ashtu si që është. Dhe asë njëri mos të kontestoj. A e keni bërë këtë dhe më herët? Unë e flesë për tash. A e keni bërë dhe më herët? Gjithmonë është bë në kompetenca që kemi ka pasë për shemë, KSZ-ja. Por tash kemi kompetencat tjera. Kompetencat e KSZ-s janë që nga 2009-ta, kompetencat plota të marra nga Ministria e Drejtësisë. Nuk është ashtu. Nuk është ashtu për shkak se ajo është kompetencë de jure po, e de facto jo. Pse? Për shkak se regjistrin e shtetasve, kush e përpilon? Ministria e Punëve të Brendshme. Lutem, për aty e duhet të filloj. Kush e bën, kush e jep i pajis me letërnjoftime biometrike? Ministria e Punëve të Brendshme. Kush i pajis me pasaporta biometrike? Ministria e Punëve të Brendshme. Kush mban evidencë për dalje, hyrje që shkon mbi 3 muaj jashtë a vendit që duhet të evidentohen votuesit me yll? Ministria e Punëve të Brendshme. Etash, kurse drejtoria për të dhënat anë është në kuadrët e Ministrisë Drejtësisë për të cilët për të lindurit, për të vdekurit dhe për ato të cilët bëjnë kurorzime dhe ato çka bëjnë. KSZ-ja, njësitë rajonale, çdo ditë bëjnë kryqëzimin e këtyre dhënave. Çka bëjnë? Bashkëpunimin njëra me tjetrën. Për shkak se kjo njësi rajonale e dhënave të anë i dërgon të nëse ka të vdekur dhe konstatohet, bjen vendim e të dërgon të KSZ-ja. Policia, gjitha këto që i pajis me letërnjoftime, gjitha duhet t'i qonet që të ketë KSZ-ja. KSZ-ja bën një sublimat nga këto institucione dhe pa as pak kompetencë tjetër që unë, përshkak se si komision, unë nuk mund t'ja marrë drejten ati ose t'a konstatoj, a është shtetas i Maqedonisash, a i ka marrë të gjitha këtë drejtë, vendimin plotfuqishën, a është në harmoni me ligjet pozitive, përshka këse nuk është në kompetencë të KSZ-s. KSZ-s shka mund nga? Unë ngrejnë dhe një dile, dhe një dyshim. Unë thamë, merita nuk e ga shtetësit. Po, që kishim edhe tash me aplikacionit. Në qka bëjmë? E për cjelim të Ministrije Punëve të Brendshme. Dhe thamë, urnoni, kështu një dile më kemi, a është shtetas i Maqedonisë dhe a është në bas të gjitha regulatës? A do nështë qojnë, thëtë po. Pastaj, kemi një dilemë, thëmë, nuk ka letër njoftim biometrik. Ne prapë të ministria, drejtojemi të Ministria e Punëve të Brendshme. A posedon kjo letër njoftim biometrik dhe është donë në bastë të akteve ligjore? Ato në qënjë se po. Dhe, qka, puna e KSZ-s është, pastaj, në bastë gjithë këtyre, në bastë adresave që i kemi, ne bëjmë vetëm shpërndarjen e votusve në përvend votime. Përshkak se ato ne japin si përgjithshët. Dhe ne pastaj duhet me përpunë. Ju bëni vetëm punë teknike. Punë teknike, ma shumë. Dhe pastaj ne në bastë të... Se atërës e mbroni aqë... Jo, jo, nuk e mbroj. Numëri, së qarëve ashtu përshkak se numëri aji është numër. Tash është numër zyrtar, nuk është numër që e këmarë për rrugë. Nuk është prodohen nga këta. Asë që prodohen nga ne. Ne nëzjerim numërin me cilën na japin ato. E të shka bëjmë ne.
Prej këtyre 1.804.000 që janë, neve në kanë dhonë ato 1.812.000. A ne e kemi shpalë me 1.804.000. Dikundi afer mbisht 7.000, votus nuk i kemi vendu në regjistrin zgjedhor, edhe pse ato në kanë dhonë se këto janë mbi 18 vjetë, kanë letër njoftim ose pasaport biometrike, që dhe më thonë posedojnë, janë në regull, dhe anën tjetër ne kërkojmë nga gjyqet a kujt i është marur e drejta, dhe më thonë, që e këthemi, a është jaft për punë, ato e konstatojnë vetëm gjyqet, dhe gjyqet na i qojnë kene, dhe nga kjo, ne pastajnë bazë të letrë njoftime dhe, ose pasaportave, adresen që i kanë, ne e vendosim në atë vend votim ku ai është më afër vend banimit. Për shembull, unë jam banor i Gostivarit, kam adresën dhe për mua duhet të përcaktojnë vend votimin aty ku jam më afër me vend banim. Për shembull, ai tjetri i Shkupit ashtu, ai tjetri i Tetovës ashtu me radhë, që bëjmë ndarjen mbas tyre. Dhe aty kemi një normë e cila mos jetë mbi 1.000 votues një vend votim. Dhe pastaj çka bëjmë ato? I ndajmë, bëjmë edhe vend votim tjetër, që ato të jenë në harmoni me ligjin. E gjithë kjo është procedura me cilën ne bëjmë si këshës. E tash, ku ngelin këto 7.000 diçka votues që i potencojnë? Në më thonë, ato ka prej atyre të cilave kanë pasaporta biometrike, mirë po adresën është shkrujtur se është Gjermani, ku të di, një adresë. Dhe në basa saj adrese, nëse nuk ka adresë në Maqedoni, ai nuk mund të ketë edhe drejtën e votës. Dhe nga këto ne i lëmë anash që s'ka drejtën e votës. Në dhënë, kemi edhe këto anomali. Po, aty janë manipulimet, këta adresa. Se unë kam 2 fëmi, më falin dhe ndërhyjt. Ashtu. 2 fëmi. Një në Athin dhe një në Zvicër. Të dy janë intelektual, edhe bashkëshortët i kam intelektual. Dhe disa cikle zgjedhore ata nuk mund të votojnë. Nuk janë të regjistruar. Do më thanë, janë rezident, ashtu me vend banim, me adres, me të gjitha, në Strugë, në Maqedoni. Kurse vajza, e dyta, më thanë, ajo është rezident e tashti në Zvicër. Flasë për to 4-5 vitet e fundit. Dhe përsëri nuk mundet, se kushtetuta thot, çdo qytetar që ka shtetësi, ka të drejtë vote. Çështja e listave zgjedhore, këtu manipulohet. Dhe ky fenomen lakohet dhe zvaritet nga vitet 90. Nuk është ky ushtëllarët e manipulimit që janë të gjithë këto. Vetë Zoti Subi e pranoi se ato bëjnë punë teknike. Komisioni zgjedhor. Një organi më i lartë që ka të bëjë direkt dhe është kompetent direkt për këto çështje. Dhe vetë pranoj se këtë e bën Ministria për Punë të Mbrojtshme, policia të them popullorçe. Deri në vitin 2009 edhe lista zgjedhore kishte Ministria e Drejtësisë. Dhe tashti thomi se Ministria e Drejtësisë ka dorëzu formalisht, por faktikisht disponon Ministria e Mbrojtshme. Dhe përthamë, këtu është dë gjë, në këtë tre kanësh, prapë, organi kyç është Ministria e Mbrojtshme. Dhe pranda, jo rrasësishë e thashu në numrin e banorëve me numrin e votusë. Nuk korespondon. Nuk korespondon. Unë tash e kuptova shumë që asë sëbë, se manipulimi më kryesor është bërë tash të shtetës, numri shtetës është prodhuar shtetës, që nuk është në tek ju, e tash, numri, aj, manipulim të numri shtetësve, reflektohet veçërisht ajo përqindje e shqiptarëve, 90%. 90%, kemi njerë një, deri më tash, 60.000 shqiptarë janë pa shtetësi, a është ashtu? Ka mandej manipulime me diasporën tonë që u hiqet statusi i rezidentëve në këndej, kështu që atë që si e kuptova tash, ne do të përqëndrohemi, a ky përqëndrim do të vlej vetëm kur do të bëhet regjistrimi tjetër, por ky pastrim tash do të hedhë disa piketime që manipulimi mos jetë aq i madh sa është bërë deri tash. Përndryshe,
atë që thati në zgjedhjet e para. Ishte një inxhinierik elektoral i programuar, po u doli prej dore në ato kalkulimet. Gjefqala, Shkupi dha atëherë në mënyrë të papritur më shumë deputet se që ka tani, kur kanë shqiptarët tre partije të tjera. Nuk e kishin programuar mirë. Ndamja e njësive zgjedhore. Hesapi nuk u doli aq mirë, edhe që ishte një rast që bash deputeti Deni dhe Melisa ka qenë, që nuk e shfizun. Partije dytë që duheshte të formojë mandaj qeverinë bas rezultateve elektorale, ishte Voboroja dhe PPD-ja. Mandaj vinë të lësët e mëja. E tash, mandaj ndërkohë vone, morëm vesh se torët, mandaj kanë shku, kanë thanë, gjoje i kalu, ta e kanë thanë, apo i kanë ditërë të thosë, ne nuk jemi të aftë të formojmë qeverinë, tani, ja lëmë rendin lësët e mëja. Të më thonë, këj fakti elektoral, kur riprodhote dhe politikisht, jep disa rezultate, tash që... Nëse si shpretendoni ju, paregullësi ka pasur ndër vite të kaluara, do më thonë, si cila parti politike para cikli zjedhore, merë listën zjedhore dhe ka një pasqyrë reale për numrin e trupit votuës në Maqedoni. Më pas, se cila parti politike dhe ka antarët e vetë në Komisionin Shtetëror të Zgjedhjeve, aq më tepër që me to kryesone dhe opozita, gjithashtu edhe në përvend votime. Dhe pse është lejuar kaq vite që të bëhen parregullsi të këtij niveli? Se është për shtat. Çfarë mendoni ju në aspektin politik pra? Ajo është një, do të thonë një përpasi që u jep partive maqedonase, do të thotë mos prekim tash këto, çështë del kështu, del ashtu. Rezultatet mendoj në zgjedhje në ciklin e dytë të zgjedhjeve nisën ti kontrolloj ato rezultate. Pra ato 27% pa PPD-ja, 28 VMRO-ja, 26 ishte LSDM-ja ishte ndër PPD-ja në rezultate zgjedhore. Atë mendoj ato e vënë nën kontroll ato matematikë. E tash, këtu ka edhe një dilemë të madhe që me siguri janë të interesuar edhe ato diasporës. Kjo marrëveshje për zhirën është shumë e rëndësishme, ku shqiptarët duhet të jenë aktiv, pa më përgjithësisht përkatësim partijake. E dini pse? Është një, do të thonë, një periudhë reformash. E tash, kur qytetari, do të thonë, e promovon një reformë, në mënyrë automatike atë vend ti që e ke pas në atë planin e mëparshme, do të angazhosh ose ta zgjerosh, ose ta sigurosh, ose të fshehin ai qytetari. E tash, unë tash e kam dilemën. Kjo që e kam thënë edhe në rast tjetër. Tash u pastru listat zgjedhore që nuk do jetë ajo që do jetë, dhe shkojnë 100, dheri tash ka shkojnë 20.000, 30.000, 15.000 pastrimi dhe kënaqeshit. Tash kjo këthesa që është bërë me shkurtimin e kryzimit, të fatit të kryzimit, me praqitin qëtër në komisionin zgjedhore do të praqitin njëzë për të fut vetën në list, përveç asaj online, ashtu si e dhanë, e tash. Kjo dilemë tash është u bë pasi. Sa mendoni ju që mund pastrohet lista zgjedhore deri në sa numri mund të arri? Po sipas kalkulimeve që po tash që dolën këto 100.000. Edhe thanë se jam nga pjesa e shqiptare. Mund të dy ditë mbas të këto nuk janë këtu, pas kanë shkuar në gurbet. Tash, edhe kjo është manipulim. Tash ku jemi ne? Që këtë numër do të thonë nuk ju ngarkoj, do të thonë komisioni. Jo, ja, zyrtare që ajo ishte dhe e demantuat edhe nga ne dhe që u dha në këtë gazetën Nevnik që ishte dhe potencu se dikundi 90.000 shqiptar janë konstatuar se nuk gjinden në bazën e të dhënave, dikundi 10.000 në Maqedonë për këtu edhe. E tash, nga gjitha jo, ne të kur dalim me raportin dhe të shofim se qka jo në to. Përshkak se të lista e zgjedhësve nuk eksiston, nuk shifet e të përkasia etnike. Janë shqiptare, janë maqedone, janë turqa, janë roma, janë kështu, janë ashtu. Dhe ajo e thënë me ishte një spin i partive të cilat bëjnë çështje me cilat që të defokusojnë situatën. Ne bëjmë punën që duhet vim deri te rezultatet, spastrim, ashtu si është nisur të bëhet. Po, anë tjetër, edhe nëse janë shqiptarë, të shqiptarë nuk mund t'i, nuk ka kodi zgjedhor, dhe asë një liqë nuk lejon që t'i fshish ato njështë. Se ato janë qytetarë të Maqedonisë. Pa marë parasysh, a egzistoj, a jetojnë këtu? A janë rezidenta po? Pa marë parasysh. Se ato e potecoj zëtrimesimi. Se kushtetuta thotë që
çdo qytetar i Maqedonisë, që është tetas i Republikës së Maqedonisë, dhe është mbi 18 vjet, ka të drejtën e votës. Kudo që ndodhet. Po ashtu, kudo që ndodhet. Edhe dikush dhe një shtete ka me 16 vjet dregullu, po ne këtu e kemi kështu kushtetute. Dhe pas të e kemi kodin zgjedhor, të drejtë vote ka, çdo qytetar, çdo shtetas i Republikës Maqedonisë, që është mbi 18 vjet, dhe posedon pasaport ose letërnjë njoftim valid. Që tash duhet përveç shtetasit dhe 18 vjet, duhet pa tjetër të kjetë i pajisur me letër njoftim ose pasaport valide. Që, nga kushtetuta dalim tash me aktin, ju e dini, akti me lartë juridikësht. Kushtetuta e pastaj vjen ligji, po pastaj akte tjera. Jo, nuk është që fa ju. Jo, është norm ligjore. E kam qarë se në kushtetuta ka se cilisht. Dhe tash duhet vi këtu që edhe nëse është që ne e dim se ne shqiptarët vjen më shumë ti që janë në gurbet. Nuk mund të themi, ta mohojmë diçka se nuk jemi ne. Po, jemi. Po, qytetarët e Maqedonisë, shqiptarët e Maqedonisë, në gurbet, shkojnë, vinë, bin remitenca, ne e dim, hecë në Gostivar dhe, ose në Tetovë gjatë verës një mujë, ne kemi edhe një qytet tjetër. Dhe më thonë gjatë verës. Kemi dhe një qytet tjetër me banorë. Pse? Se kanë erdhur prej shteteve të Perëndimit, për shteteve të tjera. A kanë humbur qytetarët shqiptarë me këtë listë zgjedhore dhe me këto? Jo, nuk humbin, edhe asë që mund t'i humbin dikushi. Për shkak se është norm, sepse edhe këto dilema janë ngritur në ndërkombëtare, garantuar, është e garantuar me kushtetutë, me ligj, që ai do të jetë. Dhe është çdo qytetar i Republikës Maqedonisë, çdo shtetas i Republikës, që është edhe shqiptar, dhe posedon këtë, nuk ka shansa ismo si e në listën zgjedhore. Është në listën e zgjedhësve, dhe tash, për shembull, mund të ngatërrojë, dikujt mund t'i bëje problem sepse të jetë ai në listën e zgjedhore. Po problemi se ne kemi ligj, ne punojmë bazë, dhe nëse ai nuk gjendet në asnjë bazë tjetër, dënave, për shkak qytetarëve, për shkak se nëse është jashtë, ai nuk shfrytëzon as të drejtën në fondin shëndetësor, për shembull, se nuk është tip nuk shfrytëzon këtu në atë fond, nuk mund të siguroj. Fondin pensional nuk është, entin e punësimit nuk është, dikun tjetër nuk është, ai është për shembull jashtë vendit që banon atje. Edhe tash. Ta kanalizojnë punën. Nga kjo ai është në listën e zgjedhësve dhe nuk mund ai që të hiqet prej, jo. Dhe ai, çka është? Të gjithë këto shtetas, të cilën jashtë mbi 3 muaj, domethënë, është me kod zgjedhor që ekziston edhe një asterisk i thon këto, po një y. Atë ku nuk mund të hiqet ai. Nga kjo do të thotë se nuk kanë problem kjo kategori e spastrimit listës zgjedhore për këtyre njerëzve. Është çështje tjetër me cilën opozita e a ka për shembull persona të cilët janë paraqitur me një banesë mbi 50 persona, se jetojnë me një banesë. Pastaj ne kemi rastin Pustec, kemi rastin Dragash 2001-shin kur janë regjistruar. Tash janë regjistruar pastaj më vonë këto Pustecit. Dhe ne e shohim etash. A janë pajisur ato në bazë të akteve ligjore me shtetësi? A janë pajisur ato në bazë të akteve ligjore me pasaporta, me letër njoftime? A është i caktuar me akt ligjor vendbanimi, se ne kemi ligj për vendbanim dhe vendqëndrim. E gjithë këto duhet kontroll. Kontrolli më i madh është pikrisht për çka kategori të njerëzve. Pikrisht 5000 parashtresa të qytetarëve janë sidomos në këtë drejtim. Pra, nëse ju thoni se kusht për të qenë në listën zgjedhore është para së gjithash përveç shtetësisë dhe adresa e banimit, sipas ankesave të qytetarëve, pra ka njerëz të regjistruar në adresat të institucioneve, të ministrive, të ambasadave. Pikrisht këto ne kemi target të kontrollit. Po, dhe sa do të merrem parasysh këto parashtresa të qytetarëve? Gjithsesi që të merrem parasysh. Në çfarë kuptim? Në kuptimin me të cilët një herë do të kemi bashkëpunim me institucionet të cilët duhet kenë evidencë për këtë. Ministria e Punëve Ndërmarrëshme, drejtoria për tyrat, për të dhënër ata me këto. Dhe nëse në përmjet këtyre ne nuk mund të kemi atë rezultatin e duhur, do të kemi pastaj të daljen teren, derën derë.
Dalja në teren fillon që nga nesër. Po, kur të fillojen, nuk është problem. Edhe tash, ne kemi bolko. Keni afatin 17 prillit. Kemi bolko. Duhet të dilni me rezultate konkrete. A mundet apo s'mundet të shoqëroni? Gjithsesi që do të ishte më interesant. Për shkak se 14 ditë bëhet regjistrimi i popullatës me mbi 3 milion pyetësor. Dhe për 14 ditë. Nëse keni ndëgjuar mirë ish drejtoren në një mision të Allsati që ishte 360 shkallë, e sqaroi shumë bukur dhe në këtë drejtim e potencoi. E ku tash, për shembull, ne mund të kemi 10.000, 15.000, 5.000, ku ta di unë sa do të kemi pyetësor që duhet plotësojmë dhe s'pas mi kohë për të... dhe ky është një formular shumë i thjeshtë. Në nuk ka shans që ne nuk mundem. Dalja në teren do të jetë për shembull mundet 2 ditë, mund 5 ditë, po ne të jetë maksimumi 10 ditë. Nuk ndryshon gjë. Që gjithë këto të vim konstatimin edhe ajo dalja dera në derë për të marrur rezultatin edhe nga tereni. Dhe gjitha këto do të jenë target i gjithë kësaj që të cilën e potencojmë. Dhe ne nga qytetarët që marrim sugjerimet me aplikacionin, neve na lehtëson punën. Për shkak se ato me emër me mbi emër thot se personi me emër mbi emër me adresë të kësaj thot nuk ka letër njoftim, nuk posedon këtë. Është i regjistruar për shembull në ambasadën e Amerikës me adresë dhe të shohim si ka ngel. Ka edhe një çështje tjetër me cilën thot për ato që janë mbi 3 muaj jashtë vendit. Të regjistrohen me adresën e fundit që kanë poseduar në Maqedoni. Dhe ka dikush për shembull që ka shku 5 vjet ose 10 vjet dhe ka adresën e fundit që ka pasur në Maqedoni, mbas asaj adrese ne duhet të përcaktojmë vend votimin ku do të votojë. Dhe tash pastaj dalin dilema të tjera. Besoj se do të ishte interesant që jam interesuar që të jenë të zgjojmë edhe interesin e të tjerëve. Më intereson fati i diasporës shqiptare në këtë rast, në këtë pastrim, në këtë hyrje në listët zgjedhore, sa ka qenë aktiviteti i tyre tash i shprehur, unë besoj se ne jemi kërshi maqedonës dhe diaspora më e madhe. Më dhe termi diaspora dhe statusi që gëzojnë këto, dhe pëtonë që punojnë në Evropë, ndryshojnë, ka dhe në Evropë që kërë status, dhe pëtonë, komuniteti shqiptar status diaspore, ingullë aty, edhe me pasuri me tjetër dhe fiton të drejtë këto, por edhe këto punëtorë, këto tash nuk ka problem, se do të thonë do të jenë këto. Po diaspora shqiptare në Amerikë, në Australi, kemi këto diasporat e vjetër në Belgjikë, në vendet të tjera, tash në këto. A? Janë listën zgjedhore. Janë listën, bashkë ne të dy kemi punu në kur përfasoj kandidatin nga Chicago. Ajo është një qështje që nëse më lejon të asqerojmë, ajo është diçka tjetër. Ne kemi regjistrin zgjedhor unikat, që do në thote se kemi me 1.800.000. Dhe gjitha jo diasporë që ne i thejmi, për shumë, është në këtë list zgjedhore me 1.804.000. Dhe të shka kemi, kur i shpallim zgjedhjet, prej ditës që shpallis se sjelljes e vendimit nga kryetari i parlamentit, deri në përfundimin e listës shqyrtimit publik të listës zgjedhore, është një afat dikundit, dhe më thanë, prej 30 ditësh që kanë të drejten çdo qytetar i cili është jeton mbi 3 muaj jashtë të vendit, ka të drejten të paraqitet që të votoje në vendin ku ai banon në diasporë. Për njësinë zgjedhore numër 7. Kësa i thëmi regjistrimi aktiv. Dhe tash, nëse për shembull ju si Muhammed jeni në Chicago, dhe paraqitirin që të votoni në ambasadën në Chicago, atëhere, kja formular tjerë me cilën në dërgon të KSZ-ja. KSZ-ja, nëse i plëtson kushtet, që të votojsh atje, shka bën? Të hek prej listës këtu, që është unikate, të vendon për ato zgjedhje të votojsh në diasporë. Dhe më thënë, pa tjetër diaspora tjetë i evidentuar në këtë listën unikale, që pastaj të mund dalë në këtë listë zgjedhore për diaspor, vetëm për atë cikël zgjedhor. Dhe pastaj, pas përfundimit, prap kthehet në këtë jo mendoj u paralajmëru se manipulime po ashtu, do të thonë, jo të kësaj mase janë bërë në por ambasadat e Maqedonisë në botë dhe në konsullata. Këtë pastrim që e përshin, këtë pastrim që u bëndërim tash, apo
Nuk është rëndu kjo. Jo, ato kanë kështu. Ato janë të barabartë. Ato janë të barabartë. Ligji thotë, çdo qytetar i Republikës Maqedonisë që jeton këtu, që jeton në diasporë, dhe ai çka do? Mundet të paraqitet, a është në listën zgjedhore, do të thënë edhe mbas aplikacionit, mund të shofe, mund të thotë nëpërmjet DKP-ve, që ne ju dërgojmë këtë listë e ka, si cilë përfaqësi konzulare diplomatike, dhe nëpërmjet internetit. Dhe tash edhe në Chicago t'jesh, hynë në vefaqen tonë dhe e shef se a je në listën zgjedhore apo nuk je. Edhe ai që jeton atje. Dhe e shef se është në listën zgjedhore. E tash, kur e shef se është, ai ka drejtën edhe prej atje të aplikoje, të japë dhe një sugjerim, që për shembull emri im nuk është i sakt, është kështu ose ashtu. Ka qenë aktive diaspora shqiptare. Po cila është procedura nëse nuk e gjen veten? Nëse nuk e gjen veten do të paraqitet me nëpërmjet aplikacionit që dham në mundësi që të paraqitet se unë nuk jam në listë zgjedhore dhe bashkangjesh për shembull fotokopje të letrë njoftimit ose të pasaportës. Dhe ne shqyrtojmë atë. Nëse ai i plotson dhe me të vërtet nuk është, duhet të shohim pse nuk e ka vendosur Ministria e Punëve të Brendshme në evidencën të cilën na ka dhënë. Dhe pastaj kur e shohim gjitha këto, atëherë sjellim vendim që ai duhet të hyjë edhe hyn në listën zgjedhore me vendimin tonë. Janë të rregulluara gjitha këto çështje në aspektin ligjor. Edhe diçka, do të thonë rreth diasporës. Tash është një element shumë pozitiv se tonë Maqedonia në 27 është, do të thonë, një njësi zgjedhore për diasporën. E tash, janë caktuar tre deputet të zgjedhur në prej. E tash, unë do të lutesh atë një që në diasporë që jenë aktiv, për asoj se të jenë të shonë vetën të përfshirë në listën në zgjedhore. Se mund të ndodhë, vjefjala, me gjithë numrin e madhë të diasporës shqiptare, nga mos përfshirje në listën zgjedhore me kohë ashtu. Veçantë, ashtu. Mund prapë dhe shqiptarët pikpyqja është do të fitojnë edhe. Ma ato Muhamet duhet të paraqiten. E pa, atë kur dalim ose ne, do të animojë shoqata pa të problemi. Se aty është problemi, se ato ne kur do të dalim për shembull prej ditës prej 7 në 7 prill shpërndahet parlamenti. Dhe ato prej me 8 prill kanë të drejtën që të paraqiten se unë dëshiroj të votoj atje. Deri dikundi 8 maj. Domethënë, një muaj ditë do të kenë mundësi që ato të paraqiten. Dhe nëse ato paraqiten me formulare të cilët ne i kemi online në vepaqe, nëpërmjet internetit, ne i heqim prej këtu, i vendojmë në mirë, por çka është edhe? Është edhe një kuotë që duhet të arrihet. Për shkak se tash për të bërë deputet edhe në diasporë, domethënë, i kemi 3. Duhet i pari që të arrihet dikundi 6500 votë për të zgjedhur. Me ndryshimet e fundit. Dhe është një numër relativisht, ndoshta ne kemi për shembull diasporë shqiptarët kanë vetëm në Zvicër dikundi mbi 45000 persona. Mirë po, a janë të mobilizuar ato që të votojnë? A janë ato aq të interesuar për shembull që prodhojnë deputet? Dhe ana tjetër, a janë edhe të shpërndarë edhe ato me parti politike, kujta votojnë, tjetër, a janë afer vend votimit të cilët ku votohet, ku vetëm Bern kemi përfaqësu. Dhe tash ai duhet me lënë punën, për shkak të ajde është ditë e shtuun, se një ditë para votojnë ato. Po, sa janë të interesuar ato prej Cirihit shkojnë në Bern, sa prej Bazelit shkojnë, po ku ngeli për shembull te shtetet tjera që janë ende ma larë. Për shembull duhet shkojnë prej jugut Italisë, po shkojnë në Rom, po ky veriu shkojë për shembull Venedik, e kështu me radhë, Dhe kur e marr kët gjithë kësaj, dhe ana tjetër, për shembull shumë qytetarë tani nuk kishin edhe aq mirë të organizuam dhe të informuam, se ai duhet paraqitet një muaj ditë para se sa ditën që votohet. Që të përmbyllet, që të jetë në listën e veçantë. Dhe ai ka shku ditën e votimit, për shembull, i ka pa shokët se shkojnë të votojnë, edhe unë do të shkoj. Se mendon se është në listën e diasporës, si e thomi ne, kjo në listë diaspore, por nuk është listë diaspore, kjo është listë e veçantë. Dhe thotë unë nuk jam listë e zgjedhshme. Dhe bosh të një huti e madhe, pse nuk jam listën e zgjedhshme?
Pastaj kishte probleme tjera, për shembull, ato janë paraqitur jo në KSZ, po nëpërmjet Viber e kështu me radhë i paraqitet për shembull një aktivisti. Ai aktivisti nuk e ka çute ne, që ne ta regjistrojmë si KSZ se janë në mënyrë zyrtare duhet të jetë. Dhe ai ka ngel prapë që të vije ditën e votimit, të vije në Maqedoni për të votuar për njësinë zgjedhore ku ai për shembull vice. Dhe këto janë anomalitë zotëri Muhamet. Po, lejon drejta. Po ashtu mendoj se është shumë interesante. Ky fakt, edhe kjo që do të debatohet sonte, që të shfrytëzojmë edhe atë, do të thonë prezencën tuaj këtu të sqarojmë disa dilema. Po ne pandë jemi këtu të sqarojmë. Po ashtu. Etash, bëhet ky pasrimi. Edhe unë më një emision, më një studio tjetër, shtrova dilemë se ky pasrim prap nuk do prodhoj efekte pozitive për shqiptarët nëse nuk bëhet rikonfigurimi njësive zgjedhore. Kam të drejtë apo jo? Mirë. Edhe tash, ka dy lloje të rikonfigurimi, atë teritorial ose geografik është që kërkon një, do të thonë, parametra ndryshën, minimum 6 muaj, disa institucionet dalën të terren dhe nuk ndryshon shumë, me atë që unë e dhash një propozim përgatitur për një institucion, ishe që tash, kur të dalën faktet të reja elektorale në 4-shin, në 3-shin, edhe në 6-shin e kretë, do krijohet me këto manipulime një disbalans shumë i madh ndërmjet 56000 vota shumë peshës së votës së njerëz njësi të tjetër tash. Edhe propozimi i Misha atë sugjerova për atë që nëse nuk mund gjeografikisht të rikonfigurojmë këtë, jo të gjitha njësitë zgjedhore të nxjerrin numrin e barabartë të deputetëve. Unë besoj se nuk e kam shpjeguar se e kam marrë në mënyrë krahasimtare. Kroacia ka kështu edhe disa shtete. Tash, bje fjallë, partijë shqiptare e kanë trazuar këtë qështje, apo do të trazojnë, apo si janë informacionet të tuje në... E kanë trazuar, ne institucionalisht e kemi trazuar. Nuk e kemi leju që atë trazojnë partijë shqiptare, ose Maqedone, ose... Ne kemi dalë me dhëna, kure bëjmë këtë përpilim të listë zgjedhore dhe pastaj ndajmë me njësi zgjedhore si është, dhe ne kemi toleruar minus 5 plus 5% me cilën është e parapame. Dhe çdo dalje jashtë asaj norme, ne informojmë Ministrinë e Drejtësisë për të iniciuar çështjen e konfigurimit, rikonfigurimit të njësive zgjedhore nëse ka disbalanse të kësaj çështje. Dhe ne kemi gjithmonë probleme me çështjen ku na paraqiten në njësi numër 6, kemi rritje të votuesve, në njësit numër 3 dhe 4 ku janë domethënë potencial votuesit Maqedon, kemi zvoglim të votuesve. Edhe fryrje tash që doni. Dhe normal, që mirë po ligje lejon minus 5 plus 5%. Po 5.000 edhe 5.000 janë 10.000. Kuptoj, kuptoj. Një deputet e gjysmë. Po, është problemi se standardet ndërkombëtare nga Komisioni Venediku, që na vinë, që bëjnë analizat, që miren me zgjedhje, më thënë, është e lejush me dikundi minus 5 plus 5%, që po në dysa shtete edhe 10% e këshume ratë, po në këtë drejtim ne kemi këtë liqë, tash që e kemi, me këto anomali, ose... Mi po të ne problematike njësit ku elektorati e shqiptar? Po, pikrisht, po shife, ka dhe një, përshemot të, kur bisedojmë me analistat Palez Macedona, të thotë po, ju gjithmonë thirin këtë drejtim se jini të humbur, se kini plus 5-shën, për shembull, ju e kini arrit, e kini në 6-shën 4.9%, për shembull, me plus, në kënde është minus 3.7%, dhe e thoni atë që kemi kaqë. Po hajta marim me daljen e votuesve, sa është përqindja dalja e votuesve, dhe sa vota prodhojnë një deputet në zonën 6 dhe një deputet në zonën për shembull 3 ose 4. Edhe kjo, edhe me kështu antiteza. Në rast se ka vota fiktive në zonën 3, le të themi shembull. Jo, ne flasim për realitet. Po, megjithatë realiteti fiktivi o tjetër. Dëmton ndoshta edhe fiktivi o tjetër, tash. Edhe ato thonë që kemi kënë fiktiv, ne thonë ta ato fiktiv, mirë po. Po fiktive në ato i kanë prodhuar edhe ne vetë. Jo, jo, jo. Ne kemi shifi. Ne kemi vend votime në cilin kemi 5 plus 5 në këshillin votus, me cilin dy prej tyre janë të partive politike. Dhe në pjeset ku janë shqiptarët, janë shqiptarët të që janë.
qofti edhe i opozitës edhe i pozitës, dhe tre prej administratës publike dhe shtetërore, me cilët ato nuk lejojnë ashtu në kohët, në këto vitet e fundit që të mundet lejohet aq, si me thonë, të votojsh në mënyrë të pa rregullt. Unë kom bërë disertacioni, jim ka qenë për paregullësisë zgjedhore 2006, 2008, 2011, deri në 2008, 2006, 2008, rezulton se ma shumë paregullësi kemi pas të pjesë shqiptare. Prej viteve 2009, ky sindrom kaloj të pjesa Macedone. Dhe ma shumë paregullësi, deri në 2014, ma janë zvoglu të elektorati shqiptar, ku votojnë shqiptaret, dhe janë rritur për, si themi, të pjesa Macedone, prej 2009, paregullësit janë bërë në mënyrë të sofistikuar, jo me mbushje kutizhme, në mënyrë të dhunshme, por me metoda tjera ma perfide, të cilët ke vindë. Dhe në këto, pse e thomë... Opozita i logarit këto si fantom dhe më keqë. Shime, ne dash dhe dalim me rezultat, shofim a ki janë fantom, as janë fantom. Diçka është, diçka tjetër e fantom. Kur ti krijon identitet... Cfar paregullësish? Do me thonë, i ke dhonë shtetësi, i ke dhonë pasaport, i ke dhonë letër njoftim, ja ke përcaktu vendbanimin një personi që nuk ekziston. Por ti e ke bo person me dokument. Kjo është fantom. Fantom. Ta shofim atë ka, a kemi ashtu. Mund të thomi sa dush, për të shofim qka. Pre i kësaj që prodhon kryzimi të dhonat, dhe të shofim sa dhe të dalim. Ka ashtu apo s'ka ashtu? Pastaj, nëse ka, 2002, 2006 ka qenë në qeverisje LSDM BDI. Dhe kemi 1.714.000 votus. Pre vitit 2006, derin 2014, dhe më thonë, ku kemi ciklusin e fundit zgjedhor, ka qenë pushtet derim 2008 vëmëro me pëdëshe, pastaj prej 2008 është me BDI. Kemi rritje prej 2006, deri në 2014, kemi vetëm për 62.000 votus rritje. Dhe nuk është ajo, si mund t'i thomi, kushe ka kriju atëhere fantomin? Oshë kriju, unë nuk mund atë akuzoj pa basë. Por, analizat mu mjapin se nuk është njerë kure ke pas pushtetin, nëse ke ashtu persona, të ka ardhë mirë. Kure ke humbur, ke shku në opozit, nuk të vjenë mirë. Më thonë, kush i ka kriju ato, nëse i kanë kriju, dhe nëse ka. Që unë nuk i besoj asaj punë. Përshka këse atëhere nuk kemi institucion relevant, Ministria Punëve dhe Mëshme, nëse ka kriju ashtu persona apo shtetasve, në atë mënyrë, pa mos që jenë personi, atërë dhe më thamë, është një shkërë. Para se ta merë një fjallën, edhe një nëmpytje të shkurëtër, lidhur me këto paregullësit, vetëm një pytje të shkurëtër, nëse evidentohen, hipotetikisht po flasë, paregullësi, që duhet të largohet një numër, jarë zakonisht i madhë, i emrave nga listas gjithore, dhe nëse ka disbalans në njësit gjithore, ka gjasa reale që të ketë një intervenim për këtë cikl zgjedhor, ato paregullësit të evidentohen, dhe mos të dëmtohet vota shqiptare. Gjithsesi që po, deri sa... Si, në që mënyrë? Deri sa funksionon parlamenti, më thonë, në bazë gjithë të i përfundimi, deri në shpërndarjen e parlamenti, parlamenti funksionon dhe mund bëne ndryshim dhe plotësim... Kush duhet të ajnë në calën tonë? Ndryshim dhe plotësim të rikonfirmimit të kodit zgjedhor. Pas 7 prillit nuk ka mundësi. Derin 7 prill ka mundësi që... Kështë zëja është ajo që inicion deri në kuvent. Kështë zëja pas gjithë pastrimit listës zgjedhore, ne do të bëjmë edhe analizën edhe me si është numri votusve me njësi zgjedhore, dhe nëse te i kalon minus 5% plus 5%, ne informojmë Ministrinë e Drejtësisë që të marë iniciativë. Kohë për të bëtë ndryshime të njësive zgjedhore nuk ka. Kurse që? Asë teorike. Kjo nuk, ato nuk mund të ndryshoj. Qështja ty në tashu qujtërve votues fantom, të thejmë. Vetëm një moment. Kjo nuk është gjere. Kjo pun, ki problem është zbulu qështë në zgjedhjet e dyta, 2004, 2005, nga PPD-ja të hershme. Qështë atë heres me të madhe, flitë është për një numër 80-100.000. Dhe kjo tani erë, kjo është vetëm bishti i asaj që zvaritet që 15 vjetë. Gjithmonë kjo bëhet në damë të shqiptarve.
Dhe më vije keq që zoti Subi në diskutimin e tij është shumë afirmativ për çështjen e punës të Këshillit Zgjedhor dhe të ligjeve dhe të zbatimit të ligjeve. Ne këtu flasim për praktikën. Ligjet si ligje këtë janë në rregull. Bile edhe njësisë zgjedhore me gjithë dallimin që është që ne ku e me të cilin ne i upim të paktën 2 deri në 3 deputet në këto dy njësi zgjedhore. Drejta kërkoj falje atë që morëm vesh se ka një është paralajmëruar pjesëmarrja ime edhe më një debat tjetër, para përkësh u morëm vesh se unë do të largohem më parë nga kjo tres. Ju falenderoj për dhe një kërësi që ishëm dhëmë një kontribut tonë për të ndryqohër disa aspektet të kësaj, dhe prapë në tres mbetën dy personalitete kompetente që mund të japë një kontribut, po ashtu ndryqohër së rejtë. Për fund kishit diçka të thoni para se? Jo, këte desha të kërkoj falje se është paralelëror pjesëmarrja ime në debatin në televizion 21, dhe para përkesh që ju patën koordinuar këto debate. Unë ju falenderoj për pjesëmarrjen në këtë debat. Ne vazhdojmë po debatin tonë. Pra ky numër që lakohet dy dekada, ka të bëjë gjithmonë me shqiptarët. Dhe këtë e thonë me bindje të fortë nga ti fanatike, se numri shqiptarëve gjithmonë është fshehur. Dhe partitë të Palës Maqedone, qoftë LSDM-ja, si parti kryesore, qoftë VMRO-ja, këto hilera dhe këto lojna në kurisë të shqiptarëve i kanë ditë, por gjithmonë i kanë heshtur. Sheri plasi tani në fund, ma ku raportet e tyne u qërgullun dheri në skaj shmëri, dhe ma nuk jenë në gjendje të bëjnë koalicionet të heshtura në basë kombëtare. Pa ma parasysë se Kacafite si parti, e majta për e djaftë, kur ishi shqiptarët në pyti ato bëshin koalicionet të heshtura. Kështu ndodhë edhe në parlament, kështu ka ndodhë edhe në qeveri. Kjo avasë vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Edhe kjo kosa ka ngellë të ashti deri në 7 prilë, nuk ka prapë prove përsëris, ama shanset teorike të përmishsohet të qa. Lista zgjedhore, pjesën në listave zgjedhore me cilat duhet të disponojnë ambasadat, nuk është fillu asë një pregatitje. Dhe gjithë mund kërë dhëtë vijet dhe të afrojnë ditët e fundit, dhe të filloj rëmuja dhe dhe ngjelen prapë problemi i hapur. Dhe këshu dhe tjetë deri sa partitë shqipare, që të opozitës, edhe të opozitës, edhe ato jashtë parlamentare nuk bashkohen, dhe nuk bëhen bashkë në qëndrimin e tyne, se lista zgjedhore njëherë për gjithmonë duhet të pastrohen dhe të dihet numri real i banorëve. Këtu fillon gjithë problemet që kanë të bëjnë me zgjedhje dhe me lista zgjedhore. Në Maqedoni nuk dihet sa banor jetojnë në këtë moment. Maqedonia po zbrazet, është fakt. Përmenden cifra 100.000, 200.000, 300.000, 500.000 se janë shpërngull për këto vitet e fundit. Dhe tjenë 100.000, 100.000 vota në këtë anë apo në anën tjetër, janë diferencë 200.000 votusësh. Dhe kjo gjithmonë them në damë të shqiptare. Për këtë se kam dhe drejt, nuk dhe të vërtetojni, ose nuk dhe të vërtetojmë të gjithë, tani në këto zgjedhje. Por në zgjedhje të arshme dhe të shihni se sa është numri shqiptarëve dhe sa votat të tyre kanë shku huqë. Vetëm që shqiptarët nuk lirën, nuk bëjnë marveshtje me zveti, që të paktën për këtë aspekt të problemit të jenë të përbashkët. Dhe çmimin dhe ta pagën me vetë. Kjeri në shka të shtonë e lidhën me dilemon që e ngriti zëti Polozhani. Okej, aspektin, themi, qështjes se periudave të cilën e potencon koha të cilën prej 9 vitës dhe deri të ne fitimin e statusit kandidat të qenjurit në vitin 2005, kur veç Maqedonia mu statusin kandidat për në Union Europian. Ju e dini se për të marë statusin në kandidat, duhet pa tjetër të bësh edhe harmonizimin e legislaturës
së vendit me të Unionit Europian, me shteteve të Unionit Europian, që ne i themi Akito Komunite, dhe gjitha këto janë të në përpushmeri me atë të cilet Macedonia, sidomos vitit 2004-2005, ka bashkëpunuar edhe me ekspert ndërkombëtar, me ekspertët të cilet na kanë ndihmuar shumë edhe nga Kroacia, për shkak se Kroacia ishte një fazë para nesh për të fitu këtë çështje, dhe kemi bë harmonizimin e legjislaturës. Njëkohësisht ka qenë edhe kusht që të pajisen edhe me letër njoftime, pasaporta biometrike qytetarët, për të pasur evidencë të sakt dhe ligjore. Prandaj, në këtë drejtim, ne tash sa jemi shqiptar, sa jemi banor, sa jemi votus, është kjo që është. Ne jemi votus me qatë të cilën ne japim listën e zgjedhësve në bazë të dhënave zyrtare të institucioneve të cilët duhet të respektuar këto norma. Ne kemi shqiptar në bazë të evidencës, vetëm sa janë shqiptar në Maqedoni me 25.7%, që është evidenca e regjistrimit të popullatës në vitin 2002, dhe nuk ka dhëna tjera. Derisa nuk kemi dhëna tjera, ne presim me siguri që ndoshta edhe regjistrimi i popullatës do të bëhet, edhe aty do të dalë numri i sakt se sa janë shqiptarët rezident këtu dhe sa janë shqiptarë gjithsejt, por nga lista e zgjedhësve, do më thonë ne që aty nuk kemi graf të veçantë se janë shqiptarë, janë Macedona, janë tjerë, do më thonë, por shifet nga njësia numër 6 që ne kemi rritje të votusve, pra KSZ vendos në bazë të parregullsive apo në bazë të përshtatjes të dhënave dhe rezultatit përfundimtar në zgjedhje. Rezultatet nga kjo gjithë do të varet prej besueshmërisë, të cilët ne do të krijojmë te institucionet. Institucionet do të jenë shumë të hapur që të kenë besueshmëri tek qytetarët me dhënat të sakta, dhe ne si Komision Shtetëror Zgjedhor, kur dalim me dhënat e sakta, edhe nga kryqëzimi, edhe nga jo dalje në teren dera në derë, edhe nga gjithë, dhe ne themi se kjo është realiteti për momentin në këtë gjendje, dhe atëhere t'i forcojmë kapacitetit tjera, mos bëhen parregullsi zgjedhore, që dhe në thote, qka është të forcem kapacitetit ku në marrin Komisionit Komunale Zgjedhore, Këshilla Zgjedhore, që mos lejohet dikush tjetër të votojë për tjetrin, por respektohet procedura, dhe ne dhe dalim... Një njëri, një vot, dhe atëhere dhe dalim me rezultate të sakta, dhe pastaj du t'jenë edhe to të pranushme. Kur themi të pranushme, për shkak se jo vetëm nuk fitova dhe nuk janë pranueshme. Por edhe kur nuk fiton, janë pranueshme për shkak se s'ka parregullsi. Po qytetarët kanë votuar ashtu siç e kanë votuar. Pa. Në lojë gjithmonë ka humbës dhe fitues, nuk mund të jenë dy parë fitues. Por në fund, zoti Pollozhani, sa janë gjasat reale që përmes mekanizmave të fundit, pra puna e prokurorisë speciale për landat e para hetimore që i ngriti për keq përdorime në procese zgjedhore, pastrimi i listës zgjedhore, bashkëpunimi i institucioneve, bashkëpunimi reciprok pra institucioneve të mund të ndikojnë në kthimin e besimit të qytetarëve dhe në funksionimin juridik të sistemit juridik dhe demokratik në Maqedoni. Keni shpresë se kjo do ndodhi? Praktikisht, kur një proces fillon me një akt akuzë, deri sa merë formën e prerë, ka një mizetare për 5 vjetësh. Në thënë, vendimi gjykatës merë formën e prerë me procedur të përshpejtuar mund të shkojë 3-4, por 5 vjetë janë si normën në Macedoni. Shku që duke pas parasysh këtë praktik të jurisprudencës edhe të gjyqësisë Macedonase, mund të vlerësojmë të gjithë ne se sa janë shansat diçka të përmirësohet brenda 2 muajve, 1 muajve sa kanë dhënë. Unë jam pesimist se do ndodhë diçka. Lista zgjedhore do të ngelin me shumë pik pyetje dhe me shumë enigma, edhe me shumë fantom ose
jo fantom, dhe gjithmon 90% dëmë të shqiptarëve. Kohë nuk ka. Letë shpresojmë se nuk do tjetë ashtu, letë jemi pak më optimist, dhe gjithsesi nesër ju si institucion, si KSZ, pra do të na jepni informacione më të detajuara lidhur me mënyrën, natyrën e parregullësive të cilët i keni hasur gjatë kryqëzimit të dhënave dhe punës në teren pra deri më 17 prill. Unë këtu e shkumtoj argumentin e sontëm, ju falinderit për pranin tuaj që dënjuat dhe ishit mysafirët për të qëlluar këtë, le themi, problematik është një lëmi shumë e gjërë, kërkon ndoshta kohë ma tepër, po koha jonë është kaqë. Juve të nderuar shikues, ju falenderoj për vëmendjen me të cilën në ndoqët, deri në argumentin e radhës mirëmbeqësi. Ju vazhdoni të qëndroni akoma me programet tona në vazhdim. Mirupafshim.